Ish ambasadori i Kosovës në Itali Alma Lama Ibnmedia se kryeministri i Kosovës Albin Kurti është duke llogaritur çështjen e ndërtimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe dialogun me Serbinë duke theksuar se elektorati i tij nuk do ta falte nëse do të përmbushte kërkesën e perëndimit dhe dërgojë në gjykatën kushtetuese draftin e statusit të asocionit. Ajo vlerësoi se dërgimi i draft kushtetues nga Kurti në gjykatën kushtetuese do t'i kushtonte qeverisë dhe për këtë arsye ai zgjodhi një rrugë tjetër duke pretenduar se nuk i nënshtrohet presioneve. Mendoj se ai i bëri llogaritë të tij dhe pa që do t'i kushtonte më shumë politikisht nëse do ta vendoste draftin e komitetit në gjykatën kushtetuese, sepse elektorati i cilën ai udhëheq kundër komunitetit prej vitesh nuk do t'a falte. Sa për Kosovën, ai theksoi se Kurti e ka pranuar plotësisht marrëveshjen e orit, duke përfshirë dhe detyrimin për formimin e asocionit, dhe se më pas ka pranuar dhe draftin e parashitur nga Pesqia e Madhe, Beogradit e Prishtinës. Ai beson se për Kosovën do të ishte më mirë sikur Kurti ta dëgjonte perëndimin dhe ta dërgonte draftin në gjykatën kushtetuese për shqyrtim, për të përcaktuar të gjitha mangësitë e atij dokumenti.